Personazhi kësaj jave, zonja zotëri, do të vijë një personalitet që ka bërë rrugën e gjatë, e të vështirë, e plot sakrifica të kombit shqiptar, duke qenë bashkudhëtar I tër kësaj rruge të lavdishme që megjithatë rezultoi me lirim. Kitje zonja dhe zotri profesor doktor Nusret Pllana. E profesor, in Roma, Mysafir, me. Kje do të kitje për ju. Në këto durtërkitje do t'ulemi në karriket tona dhe do t'bisedojmë e bashkëbisedojmë bashkë në rubriken personazh të unë spektaklin Odeon. Mersi, mersi. Mersi, mersi. Zoti profesor, zotri profesor doktor Nusret Pllana, mirë se erdhe në spektaklin Odeon. Duke juftuar juve, ne kemi qenë shumë të vëdishëm që po ftojmë një periudhë shumë të lavdishme të kombit ton në rrugën e tij drejt lirisë. Faleminderit. Por sigurisht që bashkëbisedimin po urdhroni. Është kënaqësi e veçantë të jesh mysafir e spektaklit Odeona. Prandaj shumë faleminderit për ftesën. Një përshëndetje e veçantë I shkon edhe auditoriumit të gjerë, për katësirë gjithë pranishme në këtë sallë kaq të bukur. E në veçanti studentëve të mi të Universitetit Prishtinë dhe të Universitetit Aberindës. E bukur shumë, të gjithë syevesh, fillimisht dëgjojmë personazhet tona se çfarë do të na thonë. Kush është vërtet Nusret Pllana? Që them të drejtën të shprehem pak simbolikisht në im, Nusret Pllana ka një rrugtim të gjatë, simbolikisht të them maratonik. Pse po them kështu, sepse jam stërnip I planës së madhe të toplicës së përgjakur dhe realisht vinë nga ajo pjesë e tokës shqiptare, ku fatkeqësisht sot e kësaj dite nuk ka më asnjë gjurmë të etnitetit shqiptar. Pra vinë, jam në stërnip I planës së madhe, vinë nga vitin 1878 dhe vendose me familjen time në fshatin Arbnesht Prishtinës, e kry shkollën fillore Andon Zakoqa Jupi, gjimnazin Sami Frashëri në Prishtinë, Fakultetin Ekonomik në Prishtinë, specializoj në Zagreb, magjistroj në Tiranë dhe doktoroj në Tetovë. Kjo është rrugëtimi maratonik. Na keni thënë shumë segmente të bukura dhe neve na keni hapë rrugën që të të eksplorojmë në vazhdim. Duke filluar që nga Rina që do t'ju pyes diçka. Profesor Pllana, si ka rrjedhur zhvillimi juaj intelektual? Ju them të drejten, rrugëtimi intelektual ka rrjedh pikrisht, ka filluar në fshatin tim të lindjes në Arbnesht Prishtinës, ku atë bot mësusën time të parë që dua shumë, gati barazmenën në time Karamfile Shehun, të cilat I përshëndes shumë edhe nga kjo emision. Atë botë mësu se imi Karamfile Shrehu, si në zënë si shkollës filore, më kam mësuar të dua vendin tim, të dua familjen time, të dua dhe unë tim, dhe të ndi vetën shqiptar me plot kuptimin e fjales. Pastaj, si thashe dhe më parë, në gjimnazin Sami Frashëri të Prishtinës, në Fakultetin Ekonomik të Universitetit Prishtinës, derisa magjistroja në Zagreb në moshën 26 vjeqare, realisht kisha planifikuar të doktoroj në moshën 28 vjeqare, sëpse e doja shumë shkollën, por me të këthyër nga Zagrebi, me njëherë me burgosë regjimi atëherë shumë sërbë, me dënon me 6 vite burg, I vuaj 5 vite të rënda, një vit në Prishtinë, 4 vite në Zrenjanin, pas këthimit nga burgu, themelojnë dërmarin prodhuese të uta, me bashkëshortën ti me Zelfie Pllanën, një fabrike cila ekskluzivisht merrej me prodhimin e qilimave punimdore, dhe
atë kohë të vështirë, të viteve 92, se në vitin 1991 kam dalë nga Borgu, edhe me njëherë kam themelu në ndërmarin prodhuesit e uta në fshatin tim të lindjes, dhe dalë nga dalë I kemi bërë 3, 5, 6, 10, 20, 30 punëtore, të gjitha gra, vajza e nëna shqiptare, të cilat atë kohë I mbanin 30 familje. Me një fjale kishëm një mini fabrik, dhe pastaj me të filluar lufta qlirimtare, mua nuk më bënd të përshtypje më. As fabrika, as jeta ime personale, as kapitali im, se isha një far kapitalisti atë botë, me gjithate I qmëntove maqinat, I fsheha në Prishtinë dhe shkova vullnetar, që bashkangjitem djemve të lirisë të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Profesorin dërruar, Hasan Prishtina, Teuta dhe Kosova e Lirë tingëllojnë si majet e një piramides që ju synonin që nga fëmiria? Po, pikresht, janë këta tre emra që e lidhin jetën time. Hasan Prishtinën që është vërteta që nga bankat fillore, si nxënës I shkollës fillore, e kam pas idol. Një nga idolet e rilindjes sonë komtare, por Hasan Prishtinën e kam pas dveçantë. E kam dashtë shumë, e dua, dhe I për neve ka qenë është dhe mbetet I pavdekshëm. Sepse është një prej intelektualve të rallë që atë botë ka qenë edhe intelektual, edhe njëri I pëndës edhe I pushkës, por edhe I vetmi shqiptar deputet në përëndorin Osmanë atë botë, dhe tër pasurin, tër kapitalin e ti e ka shkri për qështjen e qlirimit Kosovës dhe bashkim në trojëve shqiptare. Andaj ky emër më lidhë të rjetën. Profesor, mos e shkput mendimin, deri sa ju po flisnit për këthimin tuaj nga Burgu, të gjithë nuk kanë shumë dëshirë të flasin për Burgu, dhe është mirë kjo, ju Burgu keni bërë për lirin e Kosovës, ne kemi ndjekur disa sekuencat të ati këthimit bukur, sigurisht auditori ju në teleshiqusi ju në do t'i shiqoj, por kur po flisnit për Hasan Prishtinën, po mendoja, e keni menduar ndo njëherë, jeni shiquar në pasqyrë se I përngjani? Jo, rolë më ka thonë edhe të tjerë nga pak, por kjo është koincidencë në ime, gjithate. A tërët mos ju më dërprej mendimin, ishte fjalla për Teutën dhe Kosovën e Lirë më pas. Po, falim dirë, pastaj edhe nuk ka qene rastit që unë në vitin 1984 e kam themelu ansamblin artistik Hasan Prishtinë të Prishtinës atë botë në fshatin ishë devet jugovistë Prishtinës, që unë kur erdhe pas luftës e emrova me emrin Bardash. Dhe sot e mbani emrin Bardash. Ndërkas në ndërmarës prodhuse, bashkë me bashkëshortën time, I avu me emrin Teuta, në pëlqen të shumë, sepse emrin mbretreshës sonë shqiptare, pas taj në vitin 1996 në lindi vajza Teuta, cilë sot I ka 15 vite, ka hypër 16. Dhe ju emrin e kishit gatshëm. Dhe emrin e kishëm të gatshëm, po. Kosova e Lirë. Pastaj Kosova e Lirë, po. Kosova e Lirë, realisht, për hertë parë, uniformën më të bukur, që për mua ka qenë edhe për gjithë popullin tonë, shumë vujtur dhe liridashës, uniformën e ushtrisë lindëtare të Kosovës, ka qenë dhurat nga komandant Agim Bardzeneli, I cili sot është heroj kombit, dhe aty kam fillu së pari karjerën ti me ushtarake në fshatin Shqiponjë të Gjakovës, kam qenë luftetari liris në vijën e partë frontit, komandant për mbajtjen e moralit të ati njësit I ushtarak të këpuzit, të cilit I ka prime sukses komandanti Agim Bardzeneli, pas taj nga zona operative Dugajinit kam kaluar në zonë operative të Dranicës përkatësisht të Pashtrikut, ku më kaftuar shtabi për gjithë shumë ushtrisë lindëtare të Kosovës, atëherë ta udhëheq drejtorinë e financave të ushtrisë lindëtare të Kosovës. Por kur kam ardhë në fshatin Krojmir dhe në Berish, jam takuar me profesorin tonë të ndëruar, I cili edhe sot është drejtori I Radios Kosovë e Lirë, profesor Ahmet Qirici, me gazetarën I mirë njohur, I cili ka qenë njëri prej gazetarëve më të sakrifikuar të luftës së ushtrisë tonë qlirimtare Martin Qunit, me Berat Luzhin dhe shumë shok të tjerë, dhe ata për njëherë kanë bërë kërkesën, ja kanë rru dedikimin kërkesës e shtabit për gjithë shumë të ushtrisim dhe ratët Kosovës, dhe kanë kërkuar që unë t'i kyqem fillimit të transmitimit të radiostacionit të vetëm të luftës të ushtrisë lindëtare të Kosovës të Radios Kosovë e Lirë. Dhe kështu ka ndonë.
në qiellin e lirisë, një thirrje për liri në vitin më të vështirë për shqiptarët, pra në vitin 1999. Si kujtoni transmetimin e parë në radion e parë të Kosovës së Lirë? Ju them të drejtën, nuk ka qenë edhe e lehtë ta pranoj atë detyrë, sepse ka qenë një përgjegjësi e jashtëzakonshme. Gjithë e kanë parasysh që ka qenë përgjegjësi historike. Të jesh folsi i parë i një radiostacionit vetëm të luftës, ka qenë përgjegjësi tepër e madhe. Dhe kjo është një nga arsyet që unë nuk kam pranuar të jem folsi i parë i Radios Kosova e Lirë, me njëherë me kërkesën e shtabit përgjithshëm të ushtrisimtar të Kosovës, por kam kërkuar që për herë të parë atë zë të ëmbël dhe të bukur ta dëgjojmë pikrisht nga vajza e kryekomandantit legjendar dhe mjeshtari nga Shqipe Jashari. Kjo ka qenë arsye që e kemi zhagit disa ditë, të mos them disa javë, dhe fillimin e transmitimeve të programeve të Radios Kosova e Lirë, dhe me kërkesën time, respektivisht me propozimin tim, janë pajtuar të gjithë antarët e ekipit, edhe të shtabit përgjithshëm të UÇK-s, por fatkesisht atë kohë, në janarin e vitit 1999, ishte ofenzive të mërshme e forcave qetnike, policore dhe ushtarake sërbe, gjithandej Kosovës, dhe Shqipja të botë ndodhej dikun të fshati Oshlani Vështris, me atë pjesë të familjes mbetur që kishin shpëtuar nga lufta, pritëm disa ditë nuk mundën të sjellin Shqipen, sepse vërtet ishte vështirë, ishte luftë të mërshme, dhe ma nuk pritëm, më thanë shokë, filloja se ti je aj më i preferuar i që ne kemi propozuar të jesh folsi i parë, dhe me 4 janar të vitit 1999, e kemi dëgjuar për herë të parë dhe ka qenë një emocion i veçantë. Profesori nderuar, ekipin tuaj, paka shumë i përmendë, disa emra e kanë përbërë të Radios Kosova e Lira, ajo është ndihmuar edhe nga të gjitha anët, është ndihmuar edhe nga këngëtari mirë njohur Ismet Begjeti, që thjesht ka falë teknikën dhe ka bërë rrugë të gjatë ajo teknikë për të ardhë tek ju. Paka shumë përshkrimi i situatës krimit të kësaj, rrethanave të krimit të Radios Kosova e Lirë, qoftë puna fizike, teknike, po dhe ajo intelektuale e morale. Shumë e vërtet. Ky është një fakt i pa diskutueshëm që për Kosovën e Lirë, se Kosova e Lirë është sinonim i lirisë së Kosovës, i pavarësisë së Kosovës, kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm shumë djemë dhe vajza, të gjitha nënat dhe baballarët tanë, dikush pak e dikush më tepër, por ju ka rahi se të kontribuojnë gjithë djemëve dhe vajzave tonë, gjithandej trojeve etnike shqiptare, e një prej atyre që ka kontribuar shumë dhe që meriton të përmendet emri dhe të falenderohemi sa të jemi gjallë, është pikrisht këngëtari ynë i mirë njohur, por edhe veprimtari që është i skëmtare, edhe luftetari liris, i cili komplet teknikën e zërit të Kumanovë, sepse e radio është quajtë zëri i Kumanovës, komplet i akadhuruar shtabit për gjithë shumë të UÇK-s, dhe ne ja kemi dhanë emrin ju fletë Kosovë e Lirë, përkatësisht Kosovë e Lirë. Me gjitha te javlen të themi dhe 2-3 fjallë për rrugtimin e kësoj radioje, sepse është një historie veçantë. Dere sa kam bërija jo radio për katësishtaj e teknike kompletuar nga Kumanova deri në Malit e Berishës, është një histori e veçantë, një histori e dhimshme, sepse djemë tonë, luftetarë të lirisë, 5 muaj resht kanë bërë dere sa e kanë sjellë nga Kumanova deri në Berishë. Fillimisht nga Kumanova ka ardhë në Malit e Karadakut, pastaj në Malit e Golakut, pastaj në Malit e Lapit, pastaj në Drenicë, në Likovcë dhe kam rri në Berishë. Kam bëri, që është të vërteta, në dikun në fillim të vitit 1998, por në pamundësi që të kompletohet ekipi i kësaj radioje, nuk ka mund të filloj edhe transmitimi i programeve të kësaj radioje. Kur është kompletuar ekipi prej 8 antarësh, i thash fillimisht që iniciatorët janë shtabi përgjithshëm i UÇK-s, por edhe profesori i nderuar Ahmet Qeriqi, Martin Quni, Berat Luzha, e shumë të tjerë, të cilëve ju hynë hak mos t'jau përmendë emri, por janë shumë, dhe me ta kemi bërë përpjekje të jashtëzakonshme të fillojmë bile me 28 nëntor të vitit 1998, sepse ishte datë simbolike, datë e flamurit dhe pavarësisë së Shqipërisë, nuk mundëm të përgatitemi teknikisht, dhe një falënderim i veçantë ju shkon edhe dy personave, dy inxhinierëve tanë të njohur, të cilët edhe me familje kanë sakrifikuar, edhe ata janë Blerim Peja dhe Gjevdet Gashe, të cilët shumë kanë kontribuar për fillimin e radios.
Dhe ishte e bukur, kur vërtet populli bën luftën, bashkë me luftetarët e lirisë, kur po bisedonin bashkë, dhe mi thoje të gjitha këto dhe për inxinjerët, dhe për bashkëpunëtorët, dhe për gazetarët, dhe pastaj kur po më thoshe se Naim Krasniqi ka bërë siglën e parë, kështu me radhë, Efraim Kastrati, Efraim Kastrati, Rauf Dhomi, shumë e shumë të gjithë. Që të gjithë i falenderojmë sigurisht nga zemra. Po, Anita? Zotir Pllana, pas luftës ju jeni shuar për dokumentimin e luftës e lavdishme të ushtrisë lirimtare të Kosovës, por edhe të rrugës e lirisë e këti vendi. Po, cila do të ishte kronika e pare juaja në fakt e këti rrugtimi dokumentues, qofte shkruar apo në celuloid që është vepër juaj? Sigurisht jeni të informuar edhe ju dhe i gjithë opinioni shqiptar që mua nuk më kam mjaftuar që dikujt t'i them që kam qenë në luftë, sepse bërgjë kemi pas me qenë dhe nuk kam bërë asgjë më shumë dhe asgjë më pak se sa edhe të tjertë, por aje që unë kam bërë është një pik ujndeti në krasim me herojt dhe martirët e kombit tonë të cilët e kanë dhënë edhe jetën dhe e kanë latë tokën e Kosovës arbërore me gjakun e tyre të njëmë. Prandaj, unë si intelektual, kur shkova në luft, atëher isha ekonomisti diplomuar dhe kisha një përvoj edhe në veprimtarit kulturore me ansamblin artistik Hasan Prishtina, nuk me mjafton të jem vetëm luftetar në vijin e partë frontet me bashkë luftetar të mi të një sitit ushtarak të këpuzit, por gjithë dit dhe gjithë nat, kam shënuar, kam bajt shënimi